Përshëndetje të nderuar shikues, nisim me emisionin qendror informativ të orës 20 në Radio Televizionin Ora News, ku si çdo mbrëmje do të keni mundësi të jeni me të rejat më fundit nga vendi, rajoni dhe bota, e ndër të tjera do të ndiqni. Ismail Kadare konsideron dekriminalizimin i etik për Shqipërinë. Shkrimtari vlerëson se vendi është në pozitën më të favorshme, ndërsa largimet i quhen edhe të përkohshme. Kreu i Kuvendit Ilir Meta kërkon që SBA të asistojnë zbatimin e reformës në drejtësi, që të jetë e suksesshme për shqiptarët. Dyshime dhe pikpyetje mes prokurorisë dhe policisë, debati nxehtë për pajisjen e zbuluar nga Shish në drejtorinë e policisë. Presidenti turk deklaron se Bashkimit Evropian duhet i vijë turp që kujdeset më shumë për LGBT-n dhe kafshët se sa për sirianët. Sonde në 21 live në Ora News, mbrëmja gala e ndarjes së çmimeve të Albania Open. Gjeniu i letrave shqiptare, shkrimtari me famë botërore Ismail Kadare rikthehet plot emocion në shtëpinë e tij të lindjes në Gjirokastër, tashmë të restauruar, për të përcjellë prej aty mesazhe të rëndësishme për disa çështje delikate në vend që kanë shkaktuar polemika të forta. Ai ka një mesazh për dekriminalizimin, për të cilin thotë se është jetësor dhe se dështimi do të ishte i pafalshëm. Shkrimtari i kandidat për çmimin Nobel flet për një kohë të tretë të Shqipërisë, duke veçuar se vendi nuk ka qenë ndonjëherë në pozitë më të favorshme, ndërsa valjen e eksodit të shqiptarëve e cilëson edhe provizore. Ismail Kadare është rikthyer në shtëpinë e lindjes në Gjirokastër, tashmë të restauruar, nga ku ka dhënë mesazhe për zhvillimet në Shqipëri. Kadare vlerëson dekriminalizimin, një proces jetësor për Shqipërinë, dhe dështimi i tij për shkrimtarin do të ishte i papranueshëm. Ai e sheh shoqërinë në provë për të detyruar politikën që të dekriminalizohet. Ky proces është jetësor për Shqipërinë, është i pafalshëm nëse nuk kryhet. Populli shqiptar do të rregoj cilësitë e tij më të mira, po e detyroj klasën politike ta kryejë këtë proces dhe do të rregoj defektet e tij, çenet e tij, nëse nuk e detyron dot. Populli kanë merita, populli kanë edhe çene, por mos përdorë fjalën defekte. Faqe do ta shikojmë, është një provë për më. Po është e detyrueshme të bëhet kjo. Në vizionin historik, Shqipëria për Kadaren është në stadin e saj më kulmor, që e cilëson koha e tretë. Bashkë me shansin e një vëndi, kreve pengesa. Shqipëria do dhe të një gjendje tipike, ku shansi e matë, kare nga të resë mave në midisë, midisë në Shqipërave dhe. Unë në ndoj se kre gjë nuk është fatale, nuk është për të për të vënduar të por, nuk është për të vënë rullurime, nuk është për të këlluar vajin, në përbosa këtë gjë, kjo. I pyetur për largimet e shqiptarëve jashtë vendit, Kadare thotë se kjo e the largimit është e përkohshme. Nuk është asgjë, nuk është ndonjë dramatike, kjo bota e njeh këtë, çdo popull e njeh. Po të disa popull që janë çik më nervozë të tjerë, më e ne tani për tani e kemi çik më shumë edhe për rrethanat historike që kemi përjetuar. Në shtëpinë e lindjes, Kadare u takua me dhjetra përkthyes të veprës së tij nga e gjithë bota. Shkrimtari shqiptar me famë botërore u bëri thirrje bashkëqytetarëve ta ruanin qytetin dhe identitetin e tij, dhe sidomos vlera origjinale, siç përmendi ai, sokakun e të marrëve. Historia e përgjimeve në Shqipëri nuk po arrin të mbetet vetëm brenda institucioneve që u takon me ligj ta kryejnë atë. Shpeshherë politika shpërthen në debate të ashpra lidhur me këtë çështje dhe siç ndodh rëndom, opozita është ajo që ankohet se përgjohet nga struktura të palegjitimuara, siç ndodhi në 2011-ën, kur socialistët akuzuan se përgjoheshin nga shërbimi inteligjent i ushtrisë në atë kohë. Një debat po vlon aktualisht lidhur me një pajisje të zbuluar nga Shish në drejtorinë e përgjithshme të policisë, të cilën prokuroria ka tentuar ta sekuestrojë dhe për të cilën zyrtarë të policisë thonë se ajo përdoret për trajnim nga ekspertët italian të Interforces, që ngre disa pikpyetje dhe dyshime. Ndikim kronikën. Lajmi se policia e shtetit po kryen përgjime u përcoll me shqetësim në media. Hetim të këtij informacioni kërkoi dhe presidenti Republikës Nishani. Kam parë ditët e fundit në media që është denoncuar ekzistenca një pajisje ilegale që kryen përgjime. Kjo mbetet për të verifikuar se sa qëndron si lajm sa i vërtet është. Mbetet për të hetuar nëse rezultoni vërtet. Pak ditë më parë, në një takim konsultativ me kompani celulare, ministri Brendshëm Tahiri foli për një projekt ligj që do ta bënte të ligjshëm përgjimin nga policia e shtetit, gjë që aktualisht sipas ligjeve shqiptare
kryet ekskluzivisht nga shërbimi informativ shtetror. Publikisht Tahiri mohoi se ishte duke t'i kaluar kompetencat. Patëm një konsult me operatorët telefonik, sa i takon disa ndryshime në ligjin për komunikimet elektronike, të cilat do të mundsonin një akses më të drejtë për drejtë të prokurorisë, të policisë dhe agjensive tjera lizbatuese për çështjet caktuara që prekin komunikimet elektronike. Nuk ka lidhje ky me kompetencat e asnjë institucioni. Ndryshimet që po konsultojmë kanë lidhje me marrëdhënien që kanë agjensitë lizbatuese me operatorë kryesisht privat, por dhe publik në fushën e hetimeve penale. Pra nuk jemi në fazën dhe kjo s'është as detyra dhe kompetenca jon që të propozojmë ndryshime në pikpamje të ndryshimit kompetencave të institucioneve, nuk është kjo. Por faktet komplikohen edhe më shumë. Kur prokuroria nisi zyrtarisht hetim për këtë çështje dhe kërkesës së saj për të sekuestruar pajisjen në fjalë, policia mësohet se i është përgjigjur se pajisje nuk e ka më dhe se mjeti përgjues që sipas policisë së shtetit po përdorej për arsye trajnimi i është kthyer misionit Interforce. Disa pikpyetje kërkojnë ende një përgjigje zyrtare. Përse policia e shtetit duhet të bëjë përgjime, qoftë edhe për trajnim? Çfarë ka ndodhur me ato përgjime? Ku ndodhen dhe kush i disponon? Dhe a duhet të marrë policia e shtetit kompetenca ligjore për të përgjuar për arsye hetimi? Kur Partia Socialiste ishte në opozit në vitin 2011, e ka denoncuar ashpër ekzistencën e një pajisje përgjimi nga Ministria e Mbrojtjes, duke këmbgulur se përgjimi është kompetencë e shish dhe asnjë strukture tjetër. Gjatë qëndrimit në Shtetet e Bashkuara dhe takimeve me zyrtarët e lartë të Shtëpisë së Bardhë, kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka theksuar rëndësinë që ka miratimi reformës së drejtësi për Shqipërinë, si edhe për zhvillimet e brendshme ashtu edhe për raportet më jashtë. Meta ka kërkuar mbështetjen e SBA-ve për t'i dhënë asistencë për një fazë të suksesshme zbatimi të reformës në drejtësi. Gjatë vizitës në Washington, kryetari i Kuvendit Ilir Meta u takua me ndihmën sekretaren e Departamentit të Sigurisë Kombëtare Alan Bersin, me të cilin diskutoi mbi ecurinë e bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe SBA-s në fushën e sigurisë. Meta vuri në dukje se pas miratimit të reformës në drejtësi, është e domosdoshme që SBA të intensifikojë asistencën për një fazë të suksesshme zbatimit të reformës, duke marrë në konsiderat edhe efektet e krizës së fundit migratore në Evropë, si edhe eksperiencën e gjërë amerikane në fushën e sigurisë. Shqipëria dhe SBA, sipas kryetarit të Kuvendit, duhet të arrisin bashkëpunimin për një kontroll më rigoros të kufive dhe në funksion të përforcimit të infrastrukturës strategjike në porte dhe aeroporte. Intensifikimin e bashkëpunimit në fushën e sigurisë e ka vlerësuar edhe ndihmës sekretari i Departamentit të Sigurisë Kombëtare, Alan Bersin. I have had the honor and the pleasure of meeting with Speaker Meta. E filluam diskutimin duke folur për mënyrat se si ne mund të bashkëpunojmë për të garantuar sigurinë kufitare, detare e ajrore dhe se si mund të përfitojnë të dyja vendet nga ky bashkëpunim. Zoti Meta është nderë për mua që u takuam së bashku dhe do të vazhdojmë me shumë kënaqësi në të ardhmen bashkëpunimin midis Departamentit të Sigurisë Kombëtare dhe institucioneve kombëtare të sigurisë së Shqipërisë. Gjatë qëndrimit në SBA, kryetari i Kuvendit Ilir Meta zhvilloi takime edhe në Departamentin e Shtetit me zëvendës ndihmës sekretarin e Shtetit për çështjet e Evropës dhe Euroazis, Hoyt Brian Yee, si edhe me zyrtar të lartë në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, me të cilët bisedoi mbi situatën e sigurisë në rajon dhe mbi ecurinë e reformave në vend, duke u ndalur gjerësisht në miratimin e paketës kushtetuese për reformimin e sistemit të drejtësisë. Studimet kombëtare tregojnë se nga 10 fëmijë, 7 përjetojnë një nga format e dhunës në familje dhe në shkollë, por të dhënat e organizatës World Vision evidentojnë se 80% e të miturve viktima të dhunës dhe abuzimit nuk din ku të raportojnë këtë fenomen. Ministria e Mirëqenies ka përgatitur një strategji për mbrojtjen e grupeve vulnerabël dhe ofrimin e shërbimeve sociale. Në një event të mbajtur me rastin e ditës së familjes, kryetari i Bashkisë së Tiranës veçoi projektet për të pastrehet dhe familjet rome. Një studim i bërë nga organizata World Vision tek fëmijët e grup moshës 8 deri në 12 vjeç për dhunën në familje në shkolla tregon se 80% e të miturve nuk kanë njohuri mbi vendin ku denoncohet të dhuna dhe abuzimi seksual. Statistika zyrtare tregojnë se nga 10 fëmijë, 7 përjetojnë një nga format e dhunës brenda mureve të shtëpisë ose në institucionet edukuese dhe arsimore. Nëse 80% e këtyre fëmijëve nuk dinë se ku ta raportojnë këtë, do të thotë që ne vetëm sa kemi nisur me strategjinë që do të thotë urgjentisht. Urgjentisht ne duhet të bashkojmë, të bëjmë së bashku zbatimin e saj,
shërbimet sociale, shërbimi mbrojtjes fëmijëve duhet shkojë urgjentisht në teren. Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis ka përgatitur strategjinë kombëtare për mbrojtjen e familjeve dhe të fëmijëve ndaj dhunës. Ministri Kloçi tha se puna nga letra do të kalojë në identifikimin e rasteve në teren dhe se shërbimet sociale do të shtrihen në çdo njësi administrative. Ne kemi shumë të nevojshme, por realisht shumë të nevojshme që të kuptojmë se çfarë ndodh në gjithë Shqipërinë, për ta bërë çdo bashki të çdo niveli që të ketë një qendër apo një njësi të mbrojtjes drejtave të fëmijëve. Të ketë një qendër për kujdesje për njerëzit me aftësi të kufizuar. Të ketë një qendër ditore për moshën e tretë. I pranishëm në aktivitetin sensibilizues me fokus familjen, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj foli mbi projektet për të ndihmuar grupet vulnerabël. Brenda këtij viti do të shpërndajmë pjesën e mbetur të banesave sociale. Javën që vjen do të fillojmë me një lagje të re Rome në zonën e Shkozës, do të zhvendësojmë të gjitha barakat me shtëpi që kanë dinjitetin që duhet këtë se cili që ka vendosur të jetojnë Tiran. Në përmjet stendave në rrugën Murat Toptani në Tiran, organizatat e mbrojtjes e fëmijëve dhe institucionet e përkujdesje sociale u informuan me strategjin e mbrojtjes e familjes. Në praktë 17 maj, ditës ndërkombëtare të komunitetit LGBT, përfaqësues të tij të mbështetur nga avokati i popullit dhe trupat diplomatike akredituar në Tiran, zhvilluan një marshim kundër homofobisë. Për përfaqësues të komunitetit theksuan se ndjehen të diskriminuar, ndaj dhe i bën apel institucioneve për më shumë të drejta. Në kuadër të 17 maj, ditës ndërkombëtare të komunitetit LGBT, përfaqësues të tij marshuan dhe pedaluan me bicikleta përgjatë bulevardit Dëshmor të Kombit. Organizatorët e aktivitetit, Kristi Pinderi dhe Gjeni Karaj, u shprehën se ky komunitet ndjehet diskriminuar dhe i parajgjykuar nga shoqëria, ndaj dhe kërkuan më shumë punë nga ne institucioneve për të garantuar të drejtat e tyre. Për fat të keq, edhe vjet kemi qenë në të njëjtin pozicion dhe ne si qytetarë të këtij vendi na vjen turp që nuk ka asnjë përfaqësues të qeverisë edhe të politikës shqiptare, por ka vetëm miq shumë të nderuar të komunitetit ndërkombëtar. Ka shumë persona nga komuniteti që akoma nuk kanë guximin dalin hapur dhe të pedalojnë këtu me ne për shkak të diskriminimit. Ne sot do pedalojmë për ato për gjithë të rinj dhe të rejat që diskriminohen çdo ditë në shkolla, për ato persona të komunitetit LGBT që nuk kanë të mundur të kenë akses në shëndetësi dhe për gjithë ato persona LGBT që abuzohen nga familjet e tyre. Në aktivitetin sensibilizues për të drejtat e komunitetit LGBT, morën pjesë avokati i popullit Igli Totozani, ambasadori amerikan Donald Lu dhe ambasadori Hollandës në vendin tonë, të cilët përshëndetën guximin e këtij komuniteti. Dhe politikanët shqiptar, udhëheqësit tan, të kishin të njëjtin guxim si këta qytetar të ndershëm e të nderuar të Shqipërisë dhe t'i japin me guximin e tyre të gjitha të drejtat që ju takojnë. Shqipëria nuk përparon dot ndryshe pa guxim e forcë. Kam respekt shumë i madh për guximtarët që luftojnë për të drejtat e njerëzve LGBT. It is fantastic to see that every year jam e kënaqur që jam këtu sot dhe ka një prani gjithnjë më të madhe të qytetarëve që janë të pranishëm dhe marrin pjesë në këtë aktivitet. Dua të shpreh vlerësimin për guximin që kanë këta njerëz. Pjesëmarrësit në marshimin e LGBT-s, të shoqëruar nga avokati i popullit dhe trupa diplomatike në Tiranë, pedaluan përgjatë gjithë bulevardit deri në qendër të Tiranës, si mesazh kundër diskriminimit. Disa prej njësive administrative në vend nuk kanë vendet e përcaktuara për të depozituar mbetjet dhe nuk i dërgojnë ato në landfillet e qarqeve. Inspektorët e mjedisit, pas kontrolleve të ushtruara në 61 bashki, kanë ngarkuar me përgjegjësi për këtë situatë kryebashkiakët, të cilëve ju kanë lënë detyra konkrete dhe afat deri në muajin qershor për pastrimin. Në të kundërt, ata njoftuan se do të procedohet me gjoba. Që prej muajit shkurt, Inspektoriati Shtetëror i Mjedisit dhe i Pyjeve ka nisur inspektimin e 61 bashki të vendit për administrimin dhe menaxhimin e mbetjeve urbane, përfshirë dhe akset rrugore kombëtare. Sipas statistikave të ISHMP-s, Ura, Vajgururi dhe Gramshi janë rastet më flagrante ku janë konstatuar shkelje për shkak të mungesës së vend depozitimeve. Në përfundim të këtij aksioni kombëtar, nga të dhënat zyrtare të Inspektoratit Shtetëror të Mjedisit dhe Pyjeve, për vitin 2015 është gjeneruar një sasi për 2.641.000 ton mbetje urbane dhe 206.000 ton mbetje inerte. Kemi konstatuar se disa nga bashkit nuk e respektojnë ligjin për të dërguar të gjithë mbetjet urbane që gjenerohen në vend depozitime të miratuara. Siç janë konstatuar në bashkinë e Urës Vajgurore dhe asaj të Gramshit që mungon vend depozitimi. Pas përfundimit të fazës së parë, Inspektoriati Shtetëror i Mjedisit dhe i Pyjeve nis fazën e dytë të kontrollit dhe inspektimit gjatë muajit qershor për të verifikuar zbatimin e detyrimeve ligjore nga ana e bashkive. Nëse bashkitë nuk zbatojnë ligjin,
Kreu i SHMP-s paralajmëron masa administrative. Muaj qershor është afati i fundit që inspektorati lën të gjithë kryetarët bashkive të marrin masat për fillimin e procedurës për përcaktimin e vendepozitimeve në qarqe përkatëse. Do të merren masa administrative për gjithë kryetarët e bashkive që administrojnë këto territorat. Gjobët do të vihen për ata që nuk respektojnë brenda afatit që është muaj qershor. Inspektoriati i Shtetëror i Mjedisit dhe i Pyjeve, bazuar në miratimin e planit të masave përgatitore për sezonin turistik, bëri apel për më shumë kujdes për heqjen e mbeturinave nga akset nacionale dhe zona turistike. Vjen më tej, bloku opozitar në Kosovë zhvilloi në Prishtinë protestën e parë pas përçarjes mes nismës AAK-s dhe vetëvendosjes Fatmir Limaj dhe Ramush Radinaj edhe njëherë i bën thirrje qeverisë të jap dorëheqje pasi sipas tyre është antikushtetuese. Limaj theksoi se qytetarët e Kosovës meritojnë vizat, por nuk do të japin asnjë pëllëm tok si alternativë përballë qeverisë, kreu i nismës, ta se bashkimi me AAK-n do të triumfojë në zgjedhjet e ardhshme. Nisma dhe AAK zhvilluan në Prishtinë protestën e radhës kundër qeverisë së drejtuar nga Isa Mustafa, por kësaj radhe pa mbështetjen e lëvizjes vetëvendosje. Fatmir Limaj dhe Ramush Radinaj shprehen edhe një herë kundërshtimin e tyre në lidhje me marrëveshjet. Po i marrim vizat e po japim tokë. Çto po na thonë? Dhe ne këtu sot jemi në kishet mi thonë, ne i meritojmë vizat dhe asnjë centimetër tokë nuk e japim. Pra sot me drejt i thojmë atyre që i kanë sjellë vendin këtë gjendje, që në vend të shpresës e të lirisë, po e kthejnë torturë jetën në Kosovë, që të ndalen. Por për kreun e nismës, Fatmir Limaj, ky bashkim është i aftë që të triumfoj në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ky koalicion do të ketë përballë një opozitë bashkuar e cila jo vetëm është e kaqshëm për të kundërshtuar, por edhe për të fituar në zgjedhjet që do vinë. Ashtu si kurse kishin paralajmëruar edhe liderët opozitar, protesta vjoje qetë dhe pa incidente. Në bazë të dhënave të policisë, numri i protestuesve në sheshin Skënderbeu ishte afro 5000. Bashkimi Evropian kujdeset më shumë për të drejtat e kafshëve dhe të homoseksualve, se sa për sirianët. Me këtë deklaratë, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan sulmoi BE-n duke deklaruar se duhet i vi turp, që nuk i gjendet pranë miliona grave dhe fëmijëve që zgjasin dorën për ndihmë. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka vijuar me akuzat e tij në drejtim të Bashkimit Evropian duke deklaruar se bloku me 28 anëtar kujdeset më shumë për të drejtat e kafshëve dhe të homoseksualve sesa për qytetarët sirianë që ndodhen në luftë. Deklarata e tij pritet që të tensionojë edhe më shumë marrëdhëniet me spalve. Gjatë deklaratës së tij, presidenti turk tha gjithashtu se Perëndimi ka ende mendime pro-skllavërisë dhe kolonializmit. Bashkimit Evropian duhet i vi turp që nuk tregohet i gatshëm për t'ju gjendur pranë miliona grave dhe fëmijëve që zgjasin dorën për ndihmë. Ata po tregojnë më shumë kujdes për të drejtat e kafshëve dhe të homoseksualve, sesa për qytetarët sirian që tentojnë të largohen nga lufta. Ishin fjalët e Erdogan. Bashkimi Evropian dhe Turqia kanë një sër mosmarrveshjesh mes tyre të cilat lidhen kryesisht me procesin e liberalizimit të vizave. Bloku me 28 anëtar ka vendosur një sër kushtesh në mënyrë që të miratojë rekomandimin, mes të cilave respektimin e lirisë së medias si dhe ndryshimin e ligjeve për terrorizmin, udhëzime të cilat Ankaraja zyrtare ka deklaruar se nuk ka ndërmend të ndjek. Kjo situatë mund të kërcënojë edhe implementimin e marrëveshjes së firmosur më herët me spalve, që ka të bëjë me menaxhimin e krizës së azil kërkuesve. Por presidenti i Turqisë duket se di edhe të gëzoj. Ai ka martuar vajzën e tij të vogël Sumeje me industrialistin Selçuk Bayraktar në ceremoninë që sipas mediave turke morën pjesë 6000 të ftuar, ishte i pranishëm edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Fotot nuk tregojnë praninë në ceremoninë të zyrtarëve nga Kosova. Media turke raportojnë se ceremonia që u mbajt nën masat rrepta sigurie nisi me recitimin e Kuranit. Presidentja e pezulluar nga detyra Dilma Rousseff ka sulmuar qeverinë e përkohshme të Brazilit që drejtohet nga rivali i saj Michel Temer, duke thënë se ky i fundit nuk ka emëruar asnjë grua ministre në kabinetin e tij, por vetëm burra të bardhë. Kjo është era e parë që prej vitit 1979 që në një kabinet qeverisës në Brazil nuk ka asnjë grua ministre.
Vetëm një ditë pas pezullimit të saj nga detyra si presidente, Dilma Rousseff ka sulmuar qeverinë e re të Brazilit e cila drejtohet nga Michel Temer, duke thënë se në radhët e ministrave të emëruar nga ky i fundit, nuk ka asnjë grua për vetëm burra të bardh. Ajo ka arsyetuar se ky kabinet nuk e përfaqëson Brazilin, që sipas saj është një prej vendeve me diversitetin më të larmishëm etnik. Në qeverinë e saj, Rousseff kishte 7 gra në kabinetin që përbëhej nga 31 ministra. Qeveria e emëruar nga presidenti i sapoardhur Michel Temer është e para pas një grua ministre që prej vitit 1979. Temer është akuzuar nga Dilma Rousseff se ka organizuar një komplot për të marrë pushtetin së bashku me një grup politikanësh. Presidenti u pezullua nga detyra pas një votimi në Senat dhe do të përballet me një çështje gjyqësore brenda 6 muajve. Ajo akuzohet nga opozita për manipulimin e buxhetit në vitin 2014 me qëllim fshehjen e rritjes së borxhit publik përpara rizgjedhjes së saj për një mandat të dytë në krye të qeverisë. E Rousseff është përfolur gjithashtu se ka qenë e përfshirë në skandalin e kompanisë gjysmë shtetërore të naftës Petrobras, ku shumë politikanë akuzuan për korrupsion. Brazili është karakterizuar gjatë muajve të fundit nga një situatë destabilizuar, ndërkohë që edhe qytetarët janë të përçarë në qendrimet e tyre. Këta të fundit kanë protestuar për muaj me radhë, ku një pjesë mbështet presidenten e pezulluar Dilma Rousseff, ndërkohë që pjesa tjetër kërkon largimin e saj. Kryeministri Edi Rama ka propozuar ndryshime të thella ligjore për veprimtarinë e Akademisë së Shkencave. Kreu i qeverisë zhvilloi një takim në sallën e hartave në kryeministri me drejtuesit e universiteteve dhe Akademisë së Shkencave në kuadër të një procesi konsultimesh që i paraprin në reformës në sistemin e kërkimit shkencor. Kryeministri Rama tha se në 10 ditën e parë të qeshorit do të ngrihen 3 grupe pune në lidhje me strategjinë e kërkimit shkencor. Kryeministri Edi Rama ka propozuar ndryshime ligjore si një mënyrë për të nxitur kërkimin shkencor në vend. Gjatë një takimi me akademik dhe drejtues të universiteteve në kryeministri, kreu i qeverisë deklaroi se këto ndryshime ligjore do të ndihmojnë edhe në gjetjen e burimeve të tjera financiare, të cilat do t'i japin shtys punës akademike. Propozohen ndryshime përgjithsisht rrënjësore ose edhe të pjesëshme të kuadrit ligjor dhe në ligjor të akademisë. Është pozitive në këndvështrimin ton që shprehet një nevojë për një ri shikim të vizionit dhe të misionit të akademisë. Konkluzionet janë që në gjendjen aktuale, nga gjithë këto kontribute, nuk kemi një analizë shtërruese të shkaqeve të performancës të pamjaftueshme. Kreu i qeverisë paralajmëroi se shumë shpejt do të ngrihen 3 grupe pune, të cilat do të merren me strategjinë e kërkimit shkencor. Të ngrem një grup pune për miratimin e strategjisë kërkimit shkencor, një. E dyta, të ngrem një grup pune për ligjin e ri për shkencën, një grup të tretë për të pas një qasje përbashkët për reformën në sistemin e institucioneve të shkencës, me një afat kohor deri në 10 ditën e parë të qershorit. Kryeministri Rama vlersoi ndër të tjera rëndësinë e procesit të konsultimit si një pararendës sidomosdoshëm i hapave të mëtejshme për reformën e kërkimit shkencor. Ministri Damian Gjiknuri në cilësinë e koordinatorit të Partisë Socialiste për Dibrën zhvilloi një takim me strukturat lokale të partisë, ku ka shqyrtuar ngjarjen me protagonist ish kryebashkiakun Xhelili, duke rikonfirmuar distancimin e Partisë Socialiste nga veprimet e ish-kryebashkiakut. Gjiknuri kërkoi ndjes qytetarëve të Dibrës, por një herë u bëri thirrje që të ndajnë PS-n nga sjelljet e individit që nuk përfaqësojnë moralin e kësaj partie. Gjiknuri kërkoi autoriteteve të shkojnë deri në fund hetimit për ngjarjen. Investime që japin vende pune dhe subvencione për industritë që punsojnë të rinj janë zgjidhja për daljen nga kriza ekonomike në të cilën ndodhet vendi. Ky ka qenë premtimi Lulzim Basha para banorëve dhe biznesit në qytetin e Kuksit, me të cilët kanë ndarë programin qeverisës të Partisë Demokratike vetëm një vit nga mbajtja e zgjedhjeve politike të 2017-s. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka diskutuar me banorët e Kuksit dhe fshatrave të tij platformën qeverisës së të demokratëve. Kuksi është ndër qytetet me papunësinë më të madhe në vend dhe një ndër më të prekurit nga emigrimi. Shitësit dhe përfaqësuesit ndryshëm të biznesit të vogël flasin për një gjendje të përkeqësuar. Basha ka theksuar se investimet në infrastrukturë që hapin vende pune dhe subvencionim të industrive që punësojnë të rinjt janë rrugët e zgjidhjes. Punë skemi fort, marrim mallin kalvet, prishet, s'ka gjira,
s'ka lek njerëz. Kam marr 90.000 lek mall, kam marr 30.000 gjirë. Do t'ju ulim taksat. 9% do ta çojm tatimin për biznesin. Tatimi mbi të ardhurat personale deri në 350.000 lek do jetë zero. Mbi 350.000 lek për pjesën e shtuar do jetë 9% e 6, jo 13.23 siç e kanë këta. Në kukës, kryetari Partisë Demokratike ka vizituar dhe familjen e Kora Bajraktarit, Mereme Bytyçit, të cilat jetojnë në gjendje të vështirë ekonomike. Min, 7 vjetë e kam pasë për apëgjikë. Merë këtë 380.000 lekë mujë. Vjetë, në kanë heqë për apëgjikë. Ministria Shëndetësisë ka bërë një krim të madhë me familjen tande, po ka bërë një krim të madhë me mira familje shqiptare. Për ty dhe për familjet janë halë njësoj si familja jote. Do ketë kemping të plot për t'ju mbështetur në këtë situatë kaq të vështirë. Në vizitën e tij në qytetin Verilindor, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takoi mbi 30 sanitarë të larguara nga puna në spitalin e Kuksit. Kjo nuk ka reform, kjo është zëvendësim. Ka fut 4 veta në urgjencë, e kam djalin në shkollë. Ti ja çoj bukën nga Kuksi, ja bëj, ja pjeki me druaj çoj djalin në shkollë, se du ta bëj dikush në jetë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është njohur dhe me shqetësimin e fermerëve të Shishtavecit, zonë e njohur për prodhimin e patates. Banorët kanë shprehur shqetësimin për konkurrencë të pandershme, pasi sipas tyre patatet hyjnë kontraband nga Kosova në dëm të prodhimit vendas. Zoti Basha prezantoi platformën për bujqësinë, 100 milion euro subvencione direkte për fermerët dhe 50 milion euro investime në infrastrukturën bujqësore. Ish kryeministri Berisha përmes një komenti në Facebook ka sulmuar kreun e qeverisë Rama dhe ministrin e brendshëm se kanë lejuar arratisjen e Klement Balilit jashtë vendit. Sipas Berishës, Klement Balili ka mundur të largohet drejt Kubës pa u regjistruar në sistemin Teams. Mëtej, ish kryeministri thotë se Balili është nisur për në Hanoi, nga ku do të kaloj direkt në Kubë. Në ishullin e Karaibeve ai do të jetë në mbrojtjen dhe kujdesin e agentit Gjigjës vetëm 24 orë pas largimit me nderime shtetërore të Ed Escobarit nga Shqipëria dhe 72 orë pas zëronësimit nga unë të lidhjeve të tij me Ramën dhe si vlla Kokdhimën. Ky i fundit reagoi ndaj akuzave të mia duke ia fatëruar Ed Escobarin Metës që është në Washington, vijon komenti i ish-kryeministrit demokrat në rrjetin social. Vjen punimet nga Bashkia e Tiranës për ndërtimin e parkut olimpik për zhvillimin e ndeshjeve profesioniste. Faza e parë është drejt përfundimit dhe kapacitetet do të përdoren për zhvillimin e lojrave me dorë, ndërsa faza e dytë do të përfshijë fushat e futbollit, tenisit, basketbollit në natyrë dhe pishinat e mbyllura olimpike. Parku olimpik për zhvillimin e ndeshjeve profesioniste në Tiranë do të ketë një kapacitet prej 1350 spektatorë. Faza e parë është drejt përfundimit të punimeve. Kryetari Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, e ministri i Arsimit Lindita Nikolla dhe deputeti Pandeli Majko pan nga afër ecurinë e punimeve për këtë projekt. Do të ketë të gjitha aktivitetet që sot zhvillohen në Pallatin e Sportit Astran Rusi dhe pastaj hapësirën e Pallatit të Sportit ne do të fillojmë një projekt tjetër për arenën e lojrave me dorë të basketbollit, voleybollit, handbollit të Tiranës. Kemi preferuar gjykohemi nga faktet dhe nga puna sesa nga fjalët apo hipotezat. Një standard i ri në sport, jo vetëm për sportin elitar, por edhe sportin si një komponent e rëndësishme e edukimit. Mendoj se do të jetë një investim i cili do të shërbejë vetëm rritjes cilësisë sportit shqiptar. Faza e parë përfshin ndërtimin e infrastrukturës për zhvillimin e lojrave me dorë, ndërsa faza e dytë do të përfshijë fushat e futbollit, tenisit, basketbollit dhe ndërtimin e pishinave të mbyllura olimpike. Përfundoi sot Albania Open, edicioni i 17 i fluturimeve do të kulmojë në orën 21 me mbrëmjen gala të ndarjes së çmimeve, që do të transmetohet live në Ora News. Ky eveniment i rëndësishëm që shërben jo vetëm sportit aeronautikës, por edhe promovimit të turizmit do të ulë si pari në pranitë përfaqësuese të lartë të politikës, sportit, artit dhe kulturës. Do të kulmojë me një mbrëmje gala edicioni 17 i Albania Open. Kompeticioni më i rëndësishëm i aeronautikës në Europë do të shpallë fituesit pikërisht në një ceremoni të veçantë, ku do marrin pjesë kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli dhe shumë personalitete nga bota e politikës, sportit, artit e kulturës në vendin tonë. Një eveniment i cili për të 11-tin vit radhazi pati mbështetjen mediatike të radio-televizionit Ora News, që nëpërmjet stafit dhe gazetarëve mbuloi të gjitha zhvillimet e një sporti i cili pasqyron më së miri vlerat dhe mrekullitë e rivjerës shqiptare, ashtu si pak herë shfaqen nga qielli. 115 pilotë, ndër të cilët 12 femra, nga të gjitha vendet e botës garuan dhe sfiduan njëri tjetrin për të përcaktuar se kush do të jetë mbreti ose mbretëreshë e lartësive.
Megjithëse kushtet atmosferike nuk ishin ndër më idealet, në rrymat ajrore që ja vështirësuan detyrën pilotëve, u zhvilluan tre raunde emocionuese, ku luftohej për çdo centimetër. Pati shpesh herë ndryshim rezultati, pritshmëri që u përmbushën, por edhe parashikime të cilat nuk gjetën përgjigje, surpriza e befasi. Pavarësisht elementeve cilësor ndërkombëtar, një paraqitje mjaft e mirë dhe dinjitoze dhuruan pilotët nga Shqipëria e Kosova. Dhe në mbrëmjen gala që do të ndezë dritat e skenës sot në orën 21, përveç se fituesve të këtij kompeticioni do të kurorëzohen edhe kampioni kombëtar i Shqipërisë dhe ai i Kosovës, një turne mbreslënës në të gjitha drejtimet. Ndërsa vlen për t'u theksuar se vitin e ardhshëm në Shqipëri do të zhvillohet kampionati botror i aeronautikës. Dhe Ora News, ashtu si ka bërë për më shumë se një dekadë, do të jetë pranishme në lartësitë e qiellit. Historisë e genocidit grek ndaj shqiptarëve të Çamërisë i shtohen edhe 5 botime të reja. Enciklopeditë dhe botimet historike mbajnë autorsinë e Ibrahim Hoxhës, i pranishëm në promovimin e librave, kreu i PDU-s Shpëtimi Drizi tha se Çamët në vitet 1944 përjetuan genocidin më çnjërzor që detyroi popullsinë çame të largohet nga trojet e saj. 5 botime të reja enciklopedike i shtohen historisë së vendit në 72 vjetorin e genocidit grek mbi shqiptarët e Çamërisë. Autori është Ibrahim Hoxha, që 92 vitet e jetës së tij dhe përjetimet e genocidit i përmbledh në këto botime. Dhe unë ju jam përkushtuar veprës së këtyre njerëzve. I kam përshkruar me hollësi edhe ata që kam mësuar nga historia, po edhe ata që kam njohur vetë. Kryetari i PDU-s, Shpëtimi Drizi, tha se botimet janë një rrëfim i genocidit më të çnjërzor të largimit të çamëve nga trojet e tyre. Ne sot shqiptarët e Çamërisë jemi të përzënë nga dhatrat tona, pra nga nguhuar të drejtat themelore të njeriut, jemi të përzënë pasi genocidi të të mërshëm njërzor. Autori ka dhe një mori shkrimesh mbi çështjen çame që presin botim, duke shtuar dhe vëndarin e ti letrare me 19 libra.